Vet jem shumë i qartë në atë që po ju përcjell, jashtë zakonisht i qartë, 36 vjeç në muajin shtator që fillojnë këto eliminatore dhe 38 vjeç në kampionatin evropian 2020. Natyrisht që në këtë moment deri në qershorun do të provoj lojtarë të rinj 26 deri 28 që do të jetë bërthama për eliminatorët evropianit. Pak a shumë një bazë kam vendosur, por më duhet të rast lojtarë të tjerë. A baza e Gavaza dhe në lojtarë që ndohet 1-1 edhe kanë karakteristika të shumë mirë, edhe mua më pëlqejnë edhe për mënyrën tonë se si ne luajmë. Futbolist kërqyer, nëse mua më thonë jo, nuk vinë më kur në këtë kontare.